Ori a Baltesco e kapcsol a stvet. Ilyen iskola pasem alé. Djali e Mali ka lindë vitin 2012, me 28 qershor. A ditë kur ka lindë, kam qenë shumë e gëzume, edhe pse ka lindë para kohë. Mirë po, pas lindjes këti ju këtë su gjendja. Kom lindë me një spital privat, pas lindjes e kanë transferu në spital shtetit, në që kërë këtë në Prishtinë. Dhe unë isha në spital aty ku linda dhe nuk dija çka po ndodh me malin. Dhe isha më tregun se ka probleme me organet e frymarrjes, me mushkrit. Po falë ndimës që ja kanë dhënë mjek të spitalit, po falë ndimës donacioneve që i ka pas spitali. Sot mali është, s'po shenja edhe vetë, shumë mirë me shëndet, është aktiv. Shkalla e vdekshmërisë së foshnjave në Kosovë ka qenë shumë e lartë. Falë aktiviteteve të shumta, për kushtimit stafit për përmirësimin e cilësisë, falë pajisjeve të cilat ne i ka dhuru fondacioni, furnizimit me medikamente, sidomos medikamentit të quajtur surfaktant, janë shpëtuar shumë jetra foshnjësh. Shkalla e vdekshmërisë nga 31 promil në vitin 2000 ka rënë sillët 12-12 promil, kështu që është një shifër mjaft e lakmueshme. Me shpëtu një fëmijë, një jetë fëmijës, është diçka pa përshkruar.